Procesi Berlinit në Tiran, një njarje e madhe e politikës për Balkanin përëndimor dhe bashkimin e Europian është fest, sigurisht prestigj, por në kushton. Samiti 16 e torit, bashk me organizimet para prirse në kuadrë të ti, i kanë kushtuar Shqipëris 112 milion leka po rreth 1.1 milion euro. Konkretisht, 61 milion lek të akorduara që në muajnë shkurt shkuan kryesisht për ministerialin dhe forumin ekonomik, ndërsa 51 milion janë dedikuar vetëm gjarje së të hënës që vjen në ambjentet e reja të piramidës. Vendimet e publikuara në fletorin zyrtare të regojnë se parat për këto shpenzime do të meren nga fondi rezervi bugjetit të shtetit, Pjesa me madhe këture fondeve janë për infrastrukturën e dedikuar, si pritëse, ashtu edhe akomoduese të liderve. Gjithashtu një pjesë e parave shkojnë për sigurin dhe ushimet që do të shërbehen të tëftuarve, jo fort të zakonshëm. Të pak të në 5 vitet e fundit, Samiti i procesit të Berlinit, është organizimi shtetëror me shpenzimet më të larta ndjekur nga samiti diasporës në vidin 2019, a i bashkimit europian vidin e shkuar dhe samiti digital në 2020. Të dhënat nga Ministria Financave dhe Ekonomisë tregojnë se vitin e shkuar janë shpenzuar më shumë para nga fondi rezervë për organizimet njashme në vlerën e 112.1 milion lekve. Gjatë vitit 2021 u shpenzuan 98.5 milion lek, në 2020 në 8.5.3 milion. Si pas agendës që a 200 e nga zbardhur, mbëritja e liderve do të jetë rethorës një mëdhjet të sëhënës për t'u përmbyllur pas dite me konferenësën për shtyp të Kryeministrit Edi Rama, Kancelarit Gjerman Olaf Scholz dhe Presidenten e Komisionit Europian Ursula von der Leyen.